Mirëmbrëma Zonja dhe Zotrin, ky është edicioni i fundit për këtë javë i magazinës Lajmet e fundit këtu në televizionin publik të Kosovës. Tek pjesa kryesore e magazinës, sonte do të fokusohemi në zgjedhjen e presidentit të Shqipërisë pas publikimit të emrit për president nga Partia Socialiste. Do të flasim me deputetin e Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku në lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana, ndërsa do të hedhim edhe një vështrim analitik për emrin e mundshëm për zgjedhjen e presidentit të Shqipërisë, duke biseduar me analistin Erl Murati. Do të sjellim tek ju edhe ngjarjet e tjera që shënuan ditën e sotme, por fillimisht, siç do natë edhe sonte, ju njohim me kryetituajt. Kryeministri Kurti përsëri se njëja reciproke duhet të jetë në qendër të dialogut me Serbinë, zëvendës kryeministri Vislimi thot se Kosova dhe Serbia janë afër arritjes së marrëveshjes për energjinë. Kape 90 kg drogë të llojit marijuana, ministri i Brendshëm Sveçla thot se do të shkatërrohet çdo grup i organizuar kriminal. Partia Socialiste në Shqipëri nxjerr emrin e kandidatit për president, propozon shefin aktual të ushtrisë shqiptare Bajram Begaj. 100 ditë luftë në Ukrainë, intensifikohen luftimet në Donbas, presidenti Ukrainës Zelenski beson në fitore. Nisim tani më gjërësisht me materialet që kemi përgaditur për magazinën e sont me lajmet e fundit në RTK. Mbi 90 kg drogë janë zbuluar nga autoritetet e policore në një qytet të Kosovës, si dhe janë arrestuar 2 persona. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla, në profilin e tij në Facebook. Si pas ministrit, shqetësim për përhapjen e përdorimit të llojeve të ndryshme të drogave, sidomos nga fëmijët, është thirrje për institucionet që të punojnë dhe luftojnë pa kompromis grupet kriminale. Sveçla ka shkruar se porosia është e qartë. Nuk do të bëhet asnjë kompromis për asnjë individ dhe do të shkatërrohet çdo grup i organizuar kriminal, të cilët po trafikojnë apo po kultivojnë drogë në Kosovë. Policia e Kosovës ka parandaluar një rast të kontrabandës me rreth 800 kg duhan. Në raportin policor thuhet se kjo sasi e duhanit u gjet në një automjet që u ndalua në fshatin Ramjan të Vitis. Sipas policisë, automjeti ishte nisur në rrugë malore nga fshati Tanushe Maqedonisë së Veriut dhe po shkonte në drejtim të Vitis. Rasti është duke u trajtuar nga zyrtarët policor dhe në koordinim me prokurorin kujdestar. Automjeti me mallin e ngarkuar është dorëzuar në terminalin doganor tek dogana e Kosovës, ka njoftuar policia. Vazhdojmë tutje me informacionet e tjera. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë pjesëmarrjes në një panel diskutimi në kuadrë të forumit të Bratislavës Globsec 2022, ka thënë se nevojitet një dialog parimor mes Kosovës dhe Serbisë për një marrëveshje ligjërisht të obligueshme e të përqendruar tek njëja reciproke. Kreu i ekzekutivit kosovar ka folur edhe për nismën Ballkani i hapur, për çka ka thënë se Kosova mbështetet vetëm tek procesi i Berlinit. Kreu i qeverisë Albin Kurti në panelin e diskutimit në kuadrë të forumit të Bratislavës tha se problemi kryesor ndërmjet Kosovës dhe Serbisë qëndron në faktin se kjo e fundit po vazhdon të mohojë krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Ku me këtë rast përmendi edhe ndërhyrjen që bëri NATO-ja për të ndërprerë gjenocidin serb në Kosovë. Kemi nevojë për një dialog që do të jetë parimor midis palëve të barabarta. Për një marrëveshje ligjërisht detyruese për normalizim të plotë të marrëdhënieve me Serbinë, të përqendruar tek njohja e ndërsjellë. Fatkeqësisht Serbia po thotë që nuk do të na njohin kur dhe për të kësaj as nuk i marrin parasysh, nuk i njohin krimet e kryer në të kaluarën. I pari ekzekutivit foli edhe për nismën Ballkani i hapur dhe kundërshtimin për të. Teksa tha se Kosova mbështetet tek procesi i Berlinit. Ballkani Perëndimor 6 është i hapur për NATO-n, për BE-n, për NATO-n, për Mbretërinë e Bashkuar. Nuk besoj që duhet të hapemi për ndonjë ndërhyrje veri-lindore ose lindore. Jemi në rregull me këtë dhe mbështetemi shumë tek procesi Berlini 2.0 tashmë, me një
nisje të freskët nga kancelari Scholz, e mbështesim iniciativën e BE-s me vlerat evropiane brenda dhe BE-a që të na ndihmoj, po jo jashtë BE-s. Në këtë summit ka folur edhe emisari special i BE-s për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak. Ka pasur edhe një perceptim të gabuar që rajoni mund të pres, është në një status të sigur dhe nuk mund t'i ndodhë asgjë rajonit, kështu që nuk ka nevojë të ngutemi, mund t'i rregullojmë problemet tona më pare e pastaj të merremi me këtë rajon. E tashmë kjo ka ndryshuar sepse Bashkimi Evropian po humb popularitetin dhe kredibilitetin në rajon. Tutje, kryeministri Kurti ka thënë se Kosova pret përgjigje pozitive nga Këshilli i Evropës, ku ka aplikuar për antarësim. Në Bratislavë të Slovakisë, kryeministri Albin Kurti zhvilloi një takim edhe me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, i cili po ashtu po merr pjesë në forumin në Globsec 2022. Kurti e Lajçak ishin pjesë e panelit të diskutimit tani ose kur, duke zhbllokuar të ardhmen evropiane për Ballkanin Perëndimor, në të cilin foli për procesin e dialogut, parimet, vlerat dhe synimin e qartë të tij, e që është marrëveshja që në qendër ka njohjen reciproke. Kurti në Bratislavë është takuar edhe me ministrin për punë të jashtme dhe evropiane të Slovakisë, Ivan Korçok. Siç bëhet e ditur në një njoftim të lëshuar nga zyra e kryeministrit në këtë takim, kreu i qeverisë ka theksuar nevojën që Slovakia të bashkohet sa më shpejt 22 vendeve të Bashkimit Evropian dhe 26 vendeve të NATO-s, të cilat e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Kryeministri Kurti kërkoi mbështetjen e Slovakisë për liberalizimin e vizave, antarësimin në Këshillin e Evropës dhe antarësimin në partneritetin për paqe të NATO-s. Bëhet e ditur se u bisedua edhe për dialogun me Serbinë, ku kryeministri tha se dialogu duhet jetë parimor dhe i përqendruar tek njohja e ndërsjellë. E zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, një herë është kryenegociator kosovar në dialogun me Serbin, gjatë një interviste për mediumin Serb N1, ka thënë se Kosova dhe Serbia janë afër arritjes marveshjes për energjin, por jo edhe të marveshjes për targat. Si që ka thënë ai, ende nuk kanë arritur pajtim përfundrimtar rreth kësaj çështje. Sipas kryenegociatorit Bislimi, dialogu nuk po zhvillohet me shpejtësinë që po preste Kosova dhe se Beogradi po krijon një problem duke përdorur asociacionin e komunave me shumicë serbe. Gjithnjë sipas Bislimit, Serbia nuk ka zbatuar dy herë më shumë marveshje nëse krahasohet me Kosovën dhe se ata nuk kanë kredibilitet të kërkojnë asgjë nga Kosova. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz do të vizitojë disa vende të rajonit të Ballkanit Perëndimor me 10 dhe 11 qershor. Më 10 qershor ai do të vizitojë fillimisht Kosovën e më pas Serbinë, konfirmon për RTK Live zyra e kancelarit të Gjermanisë. Zyrtari i Qeverisë Federale Gjermane Wolfgang Büchner nuk ka dhënë më shumë informacione për këtë vizitë përveç konfirmimit të vizitës dyditore të kancelarit Scholz në disa vende të Ballkanit Perëndimor, si dhe në Greqi dhe Bullgari. Ndërsa vizita Scholz në Beograd do të ndodhë vetëm 3 ditë pas asaj të ministrit të punëve të jashtme të Rusisë Sergei Lavrov. Ashtu edhe si që kemi njoftuar të nderuar shikues në hyrje të këtij edicioni pjesën kryesore të magazinës, sonte do t'ja kushtojmë zgjedhjes së presidentit të Shqipërisë pas djegjes së 3 rundeve për zgjedhjen e kreut të shtetit për shkak të mungesës së një kandidature, ju hap rruga partisë në pushtet, Partisë Socialiste, që të jap emrin për të parën e shtetit. Pas diskutimeve disa orëshe, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka propozuar shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Bajram Begaj si kandidat për kreun e vendit. Do të shkojmë në Tiranë tani dhe do të marrim mendimin e Partisë Demokratike lidhur me këtë situatë re të krijuar, ku do të flasim drejt për së drejti me deputetin e Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku. Mirëmbrëma zotri Çollaku dhe faleminderit që na u bashkuat në lajmet e fundit. Mirëmbrëma, faleminderit ju për ftesën. Më në fund, kundështari juaj politik Partia Socialiste hapi zarfin dhe publikoi emrin e kandidatit për president të vendit. Si e keni parë ju këtë vendim të orëve të fundit? E shohim, po e shohim të gjithë se kemi vlerësuar si një nga ato lloj raste të cilat fatkeqësisht kryeministri Rama nuk zhgënjeu. Nuk zhgënjeu në tendencën e tij për të pasur në kontroll të gjitha segmentet e shtetit dhe pushtetit në Shqipëri. Sot duket qartësisht loja e pandershme të cilën majoranca bëri,
ju edhe publiku do të di se Parlamenti i Shqipërisë, Kushtetuta e Shqipërisë kishte në 3 raunde mundësinë zgjedhore, kishte mundësinë të ofronte shtetit figurën e unitetit të popullit, presidentin e Republikës, një figurë të konsensusit politik, një figurë të balancës politike, të pranuar nga shumica por dhe nga opozita. Duheshin një mandat për 84 votash. Majoranca socialiste u fut në një formë të pasinqertë në këtë proces. Në bazë të marrëveshjes bërë me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Zonën Alibej, në fillim u dakordsua për një proces të përbashkët ku të zgjidheshin, të propozoheshin 4 kandidat nga opozita, më tjetër selektoheshin 2, dhe kandidati final i dakordsuar, patjetër edhe me mundësinë e selektimit nga ana e majorancës të kishte mbështetjen e të gjitha palëve. Dhe ne t'i jepnim vëndet një president të konsensusit politik, një president të unitetit. Sa po filloj këtë proces, propozimet e bëra nga grupi parlamentar e partizat politike, me sa duket, dhanë profilin e kandidate, kandidatë është të mundshëm, me integritet, aq të forta të cilët zoti Rama nuk mund t'i përdorte. Dhe me njerën basi u pasin, si e këtë kandidatve, filluan prishet e marveshjeve, lërat e vogla, procedurë reale të cilat bllokuan më tej vazhdimsinë e kësaj marrëveshje. Dhe sot siç e kemi konstatuar ju, konstatojmë ne, Edi Rama ka nxjerrë një kandidatin e tij, një kandidat i qartësisht do të jetë një shtojtës i pushtetit të tij politik. Unë nuk hyj në cilësi të emrit të kandidatit, ende nuk po flasim për presidentin, por për kandidatin. Duke se në këto orë të para ka shumë pretendime për çështje që vënë në pyetje integritetin personal të tij. Unë nuk jam këtu për të konfirmuar apo pohuar këto. Çfarë unë duhet pohoj dhe është qëndrimi i qartë i unë është se kandidati dhe në rast se bazë votave që zoti Rama ka dhe procedura kushtetuese për 71 vota që ja lejon që ta zgjedh, do të jetë një kandidat shtojtës së pushtetit të tij politik. Pra, unë mendoj që Edi Rama, egoja ti për gjithë pushtet, pa mundësi e ti për të te kaluar një moment emancipus në politikë, dhe moment emancipus do të ishte duke lëshuar pushtet për të ekulibruar shtetin, në gjithë totalin e pushteteve që kontrolon, mund të bënte një hap emancipus, civilizus, evropianizus, dhe të pranon të një kandidat prezident të ofruar nga opozita parlamentare. Jo vetëm sepse ai ka e votat e liqme, por nuk ka votat legjitime. Majorancët e Ramës është produkti një majorancë e provuar tani më dhe në raportet ose bëjë udirit, pre votave, pre deformim dhe vjedhjes të votave të njerëzve. Nga majorancët, nga deputetët e Ramës janë 5 deputet të implikuar, të prodhuar nga kandidat, nga subjekte, nga aktor politikë, cilë janë të shpallur non grata nga departamenti Amerikan i shtetit dhe faktorët e shpallës non grata janë pikërisht e kanë manipuluar vullnetin e zgjedhjeve. Deri në 5 mandate llogaritën produkti i votave të manipuluara, të provuara dhe të shpallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe pavarësisht mund të ketë votat kushtetuese të ligjshme, Edi Rama nuk ka votat legjitime të shumicës legjitime dhe unitetit që do garanton unitet e konsensus. Mirë ishte Edi Rama e braktisi këtë proces, sot po shkon drejt një zgjedhje si një emër që do jetë një shtojtës e pushtetit dhe fuqisë politike. Zotë Qollaku, si që thatë, pra ju kishit 3 mundësi, por gjërat rodhën si rodhën dhe tashmë u dogjën 3 mundësit që kishit për të nuk u dogjën, profesu se Edi Ramës u të rogjën nga marveshje, në 3 raundet, sabotuar marveshje e konsensusim opozitën. Pasur parasysh gjithë të rrjedhë që ka qenë edhe me prishjen e marrëveshjes, por edhe të tjera zhvillime që ka pasur, a presni që tashme që ka një kandidat të propozuar nga Partia Socialiste të përfundoj kjo temë, a e llogarisni tashme të kryer, apo ka ende mundësi të tjera, sepse në aspektin kushtetues dihet që gjithçka është e kryer? Unë mendoj që nuk ka surpriza, nuk duhet të presim surpriza, Edi Rama i ka votat që garantojnë zgjedhje me këti kandidati në kryet shtetit. Partia Demokratike nuk do të bëhet pjesë e kësaj farse. Grupi parlamentari i Partisë Demokratike ka marrë vendimin për ta refuzuar këtë seancë. Jo sepse refuzojmë respektin e kështi presidentit, të ardhshëm të Shqipërisë institucion, por refuzojmë farsën në cilën Edi Rama përmes të cilës po ja ofron vendit të figurë të rëndësishme. Kështu që ne nuk do të jemi pjesë të seancën që ai do të votojë, që do të kryej procedurat e kurrëzimit të kandidatit. Unë personalisht nuk pres surpriza, në rast se do të ketë surpriza do të jem që do të mburojmë brenda majorancës, por që nuk duket se ka gjafa të tilla. I bie që
Emri i propozuar nga Partia Socialiste përkatësisht shefi i ushtrisë shqiptare për të ardhur në krye të shtetit nuk është i pranueshëm për Partinë Demokratike. Është një figurë e njëanshme, është një figurë propozuar nga Edi Rama, është një figurë që mendoj do të jetë një shtojtë se pushtetit të ti, nuk është një figurë e konsensus politik. Në këto orë të para ju thash, ka pretendime dhe që të sëmendin integritetin e figurës ti, unë nuk mund t'i mohoj apo t'i pohoj, sepse ju thash, personalisht nuk kam ndonjë njohje apo edhe nuk është në një personaj figurë njërë publike, pa tjetër që ka patur funksionet të rëndësishme, si drejtu si, si shtevi shtabit të ushtëris, kjo ja jep një lojë rëndësie, por edhe në këto pakor ka lajme që kompromentojnë figurë, integritetin e figurës ti. Unë nuk jam këtu për t'i pohuar këto, vetëm për i konstatoj. Por sigurisht e rëndësishme atë që fa në përket në këto moment e është që Edi Rama refuzoi mundësinë e dhënjes si një presidenti konsensual. Kjo figur nuk e ka konsensusin e Partisë Demokratike, nuk e ka mbështetjen e Partisë Demokratike. Nuk ka qenë propozimi jon, nuk do të jetë, nuk është fruti konsensusit me Partinë Demokratike dhe nuk do të jetë dhe pjesëmarrjes tonë në procedurën e zgjedhjes. Do të jetë një shtojtë se kushtet e Edi Ramës. Dhe u bithire gjithë deputetëve opozitar të Partisë Demokratike ta refuzojnë këtë farsë si një akt simbolik për treguar që ky do të jetë njeriu Edi Ramës. Se si do të cilët në funksionin e ty, është çështje tjetër. Sot ai është një shtojtë e pushtetit të Tiranës. Derisa ju po thoni Zotëri Qellaku se ai është vetëm një shtojtë e pushtetit të Ramës, është kryeministri shqiptar Rama, ai i cili ka thënë që kandidati i propozuar, pra ushtaraku Begaj, do të jetë një kryetar i cili do të rrezatoj mirësinë për shtetin shqiptar. Si komentoni këto ju? Këto janë opinione personale, simpatie të Edi Ramës, sigurisht e pritshme që do t'i bëjë këto deklarata. Sigurisht ky kandidat se çfarë do të bëjë me funksionin e tij si president është çështje tjetër, është çështje e tij, çfarë ai sot dhe gjithë procesi që jeli deri tek emri i tij është një proces i njëanshëm, i komanduar i kryeministit Rama, i cili prishi dhe nuk i qëndroi ndërsa marrveshjes me opozitën, refuzoi mundësinë e një presidentit konsensusit të vendit, presidentit të unitetit të vendit, dhe propozon një emër të tij që të është një shtojtë si pushtetit të tij. Nëse kandidati dhe nëse presidenti do të ketë integritetin që të dalë nga kontrolli i Edi Ramës, dhe realisht bëj presidenti një shtojtë si pushtetit të Edi Ramës, kjo ka për qenë merit apo elementi personal i kandidatit nëse mbasen presidentit. Po deri më sot është qartësisht një manovër politike, një zgjatim pushtetit të Edi Ramës. Zotë Qellaku, ushtaraku Bajram Begaj e ka marrë drejtimin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë vetëm 2 vite më parë, derisa ka mbajtur si qëtë edhe opozitat e tjera të rëndësishme në shtetë. Kjo ngritje e shpejt e ti, a ju fletë për përgaditjet terenit për të avën në krye të shtetit ushtarakun nga Rogozhina? Nuk do të guxoja toja, asta pohoja, asta mohoja, do më duke shumë konspirativet që në nduar ka qëhollë rajtë thellë, mendoj se një rritje e shpejt karriere në sistemi se do mos politik në cilën Edi Rama po sundon Shqiprin për 10 vjetësh, përgjithsisht çdo promovim karriere bjen vetëm në funksion të besnikërisë ka si gjithë pushtetit të Edi Ramës. Dhe në rast se rritja e tij e shpejt në pushtet ka ardhur, është produkti i pëlqimit apo i aprovimit apo preferencës së kryeministit, kjo nuk është shenjë mirë për kandidatin që të kryejë funksionet e presidentit të Republikës, i cili mendoj që atje nuk duhet të jetë si shtojtë si pushtetit politik, por një si figurë garantuese e unitetit kombëtar, e ekuilibrave të pushteteve, i ekuilibrit të i seriozitetit të shtetit dhe një figurë e cila promovohet në pushtetet, në rast se vërtet që thoni ju që ka një karrierë me shpejtësi drite dhe është e mundur në Shqipëri vetëm në rast se ke mbështetjen e pushtetit politik, kjo nuk është shenjë mirë se do të kryej funksionin. Megjithatë, unë nuk jam njerëz që mbyten në paragjykime. Sfida e tij do të jetë në rast se do të hyjë në zyrën e presidentit Rubi. Sfida e tij do të jetë që realisht të kryej, të kuptojë rëndësinë asaj atij institucioni, natyrë funksioneve. Mirë do të jetë për Shqipërinë mund fakti që siç është pritshmëria në fakt kandidatit e presidentit tjetë një shtojtë politike e vullnetit të orekseve të kryeministrit. Kjo do të ishte realisht një hapë brapa në emancipimin politik të Shqipërisë, në standartin e një shtetit të drejtës, e demokratik. Një pyetje të fundit, Zotë Qellaku, me që pëthoni se nuk do të merë një pjesë në seancën ku do të votohet kandidati propozuar nga Partia Socialiste. Nëse arrin të marë votat e nevojshme gjë që është e mundur për shkak numrit që ka Partia Socialiste në parlament, a do të pranoni, a do të njihni Zotrin Begaj për president?
Shikoni, vlerësimi e përqendrimin politik për performancën, për lidhjen e tij të qartë me kryeministrin, dyshimet për integritetin janë një gjë. Unë personalisht dhe besoj të gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka fuqinë të dalë mbi to dhe të respektojë institucionin e presidentit të Republikës. Dhe në rast se do të mbrit jetë në atë zyrë, patjetër nuk hynë njerëz që do të uroja që të ktheheni një letër të kryeministrit. Edhe pse vjen qartësisht përmes preferencës politike të kryeministrit, unë do të uroja që realisht ishte në lartësinë e kujtarit të shtetit. Nëse do ta bëjë sfidën e tij, por nga ana e respektit të institucionit të presidentit të Republikës, asnjëherë Partia Demokratike dhe unë personalisht nuk e kam vënë në diskutim. Menjëherë edhe një pyetje të fundit, sepse në fakt e mendoja të fundit atë që e bëra pak më parë, por edhe një tjetër. Menjëherë pas propozimit të Partisë Socialiste për emrin e Ushtarakut Begaj për president të vendit, kryeministri Rama e priti atë në takim u takua me të dhe kishte edhe deklarime për media pas këtij takimi. Zotri Begaj tha që ndihet i privilegjuar me propozimin e Partisë Socialiste për të ardhur në krye të shtetit. Çfarë ju flet juve ky fakt dhe ky a ju duket, nëse nuk e konsideroni konspirative, a ju duket një farë skenari përgatitur? Po sigurisht është një regji teatrale perfekte, e cilën Edi Rama ndërmjet shumë hapësive që i ka, këtë e ka ndër më spikaturën, arrin të krijojë këto skena teatrale dhe butafori, po në fakt pa kuptueshme. Më besoni, më shumë bën efekt tek ata që jetojnë jashtë Shqipërisë, sepse në Shqipëri askush nuk shoditet më me këtë butafori teatrale të kryeministrit Rama. Unë nuk do t'ju spekuloj në banalitete, por informacionet e bollshme nëpër media online janë se dhe vendi i hotelit ku kandidati bashkë me njerëz të kryeministrit, bashkë me njerëz të implikuar me integritet, shumë dyshim po presin lajmin, edhe është e gjitha një farsë e cila realisht është e panevojshme ti të servire publikut. Ai është emri Edi Rama, se e kandidati ti, Edi Rama i ka votë dhe dha bëj president, nuk është kjo çështja, kjo është çështje kryer, këto teatralitete janë panevojshme, e vetëm pjesë që lën duhet presim, na duhet kot presim, është në rast se ky zotri do të kuptoj i pavarësisht një procesi totalisht farsë, do të arritë krye funksionet e kryetarit të shtetit. Kjo është vetëm pyetja që kemi. Të tjerë janë gjitha butafori, të cilat realisht nuk meritojnë as respektin e kohës që ata kanë. Zotëri Çollaku, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana. Faleminderit unë. Dhe do vazhdojmë të nderuar shikues të mbesim edhe më tej tek tema e njëjtë dhe do të hedhim tani një veshtrim analitik për emrin e propozuar për kandidat për president të Shqipërisë nga Partia Socialiste. Sërish do të shkojmë në Tiranë dhe do të flasim me analistin Erl Murati për këtë zhvillim të orëve të fundit. Faleminderit për kohën tuaj, zotëri Murati. Mirëmbrëma, kënaqësi është ime. Çështja e zgjedhjes së presidentit duket që mori epilog pasi që shumica qeverisëse e ka kandidatin e saj tashmë. A do të bëhet Shqipëria me president dhe a mendoni se ai do të jetë pasues i Metës, pra Ushtaraku Begaj? Po, unë besoj që në këtë pikë nuk kam më surpriza, përsa kohë Partia Socialiste i ka votat në parlament për ta zgjedhur presidentin e Republikës. Përsa kohë tre raundet e para u ezauruan, kur ishte domosdoshme një shumicë më e cilësuar, pra ishte domosdoshëm konsensus i opozitës, tashmë Partia Socialiste lirisht i ka votat për të zgjedhur presidentin e Republikës, pra nuk mendoj që do të ketë surpriza nesër në seancë plenare, madje edhe në një farë mënyrë edhe kjo mënyra se si po zgjidhet presidenti i Republikës, ose një lloj, po themi, arrogance në prezantimin e kandidatit për president nga ana e kryeministrit Rama, kryetarit të Partisë Socialiste, tregon pikrisht pra për këtë vetësiguri që ka Edi Rama dhe Partia Socialiste që do të zgjidhet nesër, sepse do kujtoj që do të votohet vetëm një kandidatur. Pra teorikisht në kuvendin e Shqipërisë mund të votohen deri në 7 kandidatura, pasi propozimi për kandidati pra për postën e presidentit të Republikës duhet marrë 20 firma nga 120 firma të deputetëve në parlament. Pra teorikisht mund të kemi deri në 7 kandidatë, por ndërkohë do të kemi vetëm një kandidat. Sot vendimi është marrë nga Edi Rama dhe nga kryesia e Partisë Socialiste dhe ky vendim do të njoftohet formalisht nesër grupit parlamentar, pra gjithë deputetëve të Partisë Socialiste, por mjaftojnë pra 71 vota për ta miratuar Bajram Begaj në nesër në parlament, ndërkohë që Partia Socialiste ka 74 vota. Po të shtojmë këtu edhe 3 vota të Partisë Socialdemokrate, që është një lloj
aleate e pashpallur e Partisë Socialiste, madje po të mendojmë këtu edhe në një rrjedhje vote, po themi nga opozita, lirisht zoti Bajram Begaj mund t'i marrë 80 vota nesër gjatë votimit në parlament. Pra politikisht duke folur në këtë pikë nuk kam surpriza, po është pothuajse e sigurt që zoti Begaj do të jetë presidenti i Republikës së Shqipërisë. A ka qenë i pritshëm emri i zotrit Begaj për si propozim për president të Shqipërisë, pasi që ka disa muaj që opinioni shqiptar është, le të themi, është përqendruar shumë tek emri i mundshëm i një kandidati, por që nuk dihej se kush mund dalë nga Partia Socialiste. A ka menduar dikush në Shqipëri se mund të jetë zotri Begaj ai? Me shaka më lejoni të bëj një analogji me rastin e një e zgjedhjes së një tjetër general majori në krye të një shteti shqiptar, siç është Kosova, në rastin e Atifeta Jahjakës, pra, e cila është një tjetër general majore, pavarësisht se ajo në polici dhe ky joni në ushtri, edhe ajo pra, nëse ju mani më me siguri, nuk kishte, si thosh, kandidatura e saj nuk ishte shumë e njohur paraprakisht dhe nuk llogaritej politikisht, ishte një lloj surprize. Pra, e njëjta analogji me shaka po e bëhet në Shqipëri, jo, për të përgjigjur pyetjes direkte, jo, nuk ishte pritshme, emri i Bajram Begajt nuk përmendej fare as në korridoret politike, as në asnjë media, pra as në media në shkruar, as në televizive, as në portale, fare. Asnjëherë zoti Bajram Begaj, pra emri i tij sot u njoftua për të parë live, drejt për drejt, në komunikimin që Rama pati me gazetarët dhe mund të themi lirisht që ishte një surprizë për të gjithë. Në këtë kuptim unë fola pak më parë edhe për arrogancë, pra jo në kuptimin negativ të fjalës arrogancë, sepse normalisht procedura ligjore po ndiqet normalisht procedura politike. Kur them arrogancë, them që ti e njofton në emrin e presidentit 12 orë përpara dhe të nesër më njëherë shkon e voton në parlament dhe nuk ka po themi një proces publik para përgatitje ose filtrimi në këtë pikë. Ne e dimë gjithë që në praktikën parlamentare, edhe kur kandidon qoftë për një post fare të vogël, ti paraqet një platformë në fund-fundit, e parashtron atë publikisht ose e parashtron para institucionit dhe më pas platforma jote, idetë tua dhe vizioni yt votohen në parlament. E njëjta gjë fjala vjen për qeveritë, të cilat po themi dalin në fushat elektorale, shpalosin, prezantojnë programet e tyre qeverisë, prezantojnë ekipin qeverisës dhe më pas verifikohen. Pra në një farë mënyrë ballafaqohen me votën e elektoratit. Ndërkohë që ligji shqiptar, kushtetuta shqiptare, i lejon kryeministit radhës, dhe ky tani është Edi Rama, që 12 orë para votimit në parlament të nxjerrë një njerëz, po themi nga pikpamje politike publike anonim dhe ta votojë atë në parlament. Sigurisht zoti Bajram Begaj është njëri me eksperiencë të gjatë, po themi profesionale, por duhet ta pranojmë që ai nuk është njëri aktiv në jetën jo thjesht politike, por edhe jetën publike. Pra, nuk është njëri aktiv në jetën publike dhe shumë, madje edhe kolegë ta në momentin që përmend emri i tij, u desh ta fusin emrin në Google, pra për të mësuar që në fakt është shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Bëhet fjalë për njëri i cili zotri Rama, zotri Rama pikërisht këtu e kishte fokusin në komunikimin e tij me gazetarët që Partia Socialiste po nxjerr një emër jashtë kondiktave politike të saj, për t'i ofruar Shqipërisë një president që sipas tij do të jetë president i cili do të jetë i gjithë shqiptarëve dhe do të jetë një president që do të rrezatojë mirësi për shqiptarët. Atëherë zoti Rama ka parashikuar prej po themi disa javësh ose disa muajsh që presidenti i ardhshëm i Republikës do të jetë një njerëz normal. Unë me shaka, po themi, e kam deklaruar që unë si qytetar i Republikës së Shqipërisë nuk më mjafton një njerëz normal. Pra unë nuk kënaqem me pak. Unë dua mundësish më të mirën për vendin tim. Pra dua njëri i cili të na përfaqësoj dënsisht brenda dhe jashtë vendit. Unë nuk e di se si do të jetë presidenca e Bajram Begajt, sigurisht që uroj për të mirën e të gjithëve që të jetë shumë e mirë, por nga ana tjetër personalisht do të kisha preferuar një figurë politike. Kuptohet se zoti Bajram Begaj si një ushtarak dhe mjek me eksperiencë, pritet që të ketë një presidencë të qetë, pra unë nuk besoj që ai do të jetë konfliktual politik në Shqipëri, qoftë me mazhorancën, qoftë me opozitën. Por nga ana tjetër ne e dimë që presidenti i Republikës është në një farë mënyrë dhe ambasadori i parë i shtetit, unë me gjithë respektin zoti Bajram Begaj do të ulet në një tryezë me Aleksandr Vučić, do të ulet në një tryezë me Emmanuel Macronin dhe me Recep Tayyip Erdoganin. Unë personalisht do të kisha preferuar një figurë politike. Për shembull, fjala vjen, është përmendur emri i Ardian Voranit, si antar i gjykatës së lartë, është përmendur emri Malinda Bregut, e cila ka qenë ministre
e integrimit dhe ka një eksperiencë marrëdhënie me ndërkombëtar, personalisht do të kisha preferuar këtë të fundit. Për mua nuk ka rëndësi nëse është i majtë apo i djathtë, rëndësia ka që ta prezantoj vendin denjësisht brenda dhe jashtë. Zoti Rama sigurisht zgjodhi një president, një figurë jo madhore, po themi nga pikpamja publike, dhe zgjodhi njëri i cili nuk do t'i bëj hije atij. Sigurisht që Zoti Rama është nga ata, po themi, politikanë që do ta ketë skenën gjithën për vete, dhe sigurisht që skena politike mbas 25 korrikut, kur Bajram Begaj do të betohet si president Republikës së Shqipërisë, sigurisht do tjetë më lirë për Edi Ramën se ç'është tani. Në moment që ne flasim, ne e dim që presidenti i Shqipërisë është Zoti Ilir Meta, i cili është njëri me 30 vite karrierë politike, pra me eksperiencë, ka qenë kryeministër, ka qenë kryetar parlamenti dhe sigurisht ka pasur një marrëdhënie konfliktuale politike me Edi Ramën. Me ardhen e Bajram Begat aty, sigurisht që kjo situatë pra do të qetësohen. Unë besoj që lajmi i mirë, pra nëse ka, është që situata politike në marrëdhëniet midis presidentit dhe opozitës ose presidentit dhe qeverisë do të vijë në qetësim, pra do të vijë duke u shtensionuar. Nga ana tjetër, unë besoj dhe shtoj Zoti Begaj të jetë një përfaqësuesi jo thjesht në raportet e brendshme, por edhe në ato të jashtme, sepse siç e thash, ai në një farë mënyre është kryet diplomat i parë, njeriu që rrethon Republikën Shqiptare jo thjesht brenda, por në gjithë botën. Kuroj që ai ta kryej këtë sukses, është e pamundur për mua ta parashikoj dhe për shumë kënd, jo vetëm për mua, sepse ai nuk është një figurë publike. Sigurisht është një profesionist me eksperiencë, është një profesionist me eksperiencë të gjatë, është një mjek i cili është në një farë mënyrë katapultuar në kryet e ushtrisë shqiptare, por nga pikpamja e formatit publik, unë do të kisha preferuar dikë tjetër, megjithatë nda mbetet vetëm që t'i urojmë suksese në detyrën e tij. Zotri Murati, pak më parë kemi biseduar me deputetin Çollaku të Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në seancën e nesërme ku do të votohet kandidati i Partisë Socialiste Bajram Begaj për president të vendit. Si e shihni ju qëndrimin e Partisë Demokratike në këtë fazë, pasi që ajo nuk i shfrytëzoi ose le të themi më mirë për shkak të gjërave se që rrodhën, i dogje 3 mandate që kishte sepse nuk kishte një emër për president? I dashur koleg, Partia Demokratike fatkeqësisht për jetën publike shqiptare është e rënuar, është e coptuar, është nuk dua të them është e shkatruar, por sigurisht ka probleme të mëdha. Ju me siguri i ndiqni zhvillimet politike në Shqipëri dhe e dini që Partia Demokratike ka pasur një çarje të madhe midis ish kryetarit Lulzim Basha dhe ish kryetarit ose kryetarit të sapo zgjedhur, të rizgjedhur siç është Sali Berisha. Edhe vetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike është një ndarë, është i përçarë. Dhe madje edhe sot mbas publikimit të kandidaturës së Begajt, kemi dy qëndrime publike. Kemi qëndrimin e grupit, po themi, të Enkeled Alibejat ose të Lulzim Bashës, i cili deklaron që do të votoj kundër, ndërkohë që grupi i Berishës në një farë mënyrë ka paralajmëruar që nuk do të marrë pjesë në votim, pra kemi një lloj kaosi të brendshëm të opozitës për qëndrimin që duhet mbajnë ndaj çështjes së presidentit të Republikës. Sigurisht fakti që Partia Demokratike ka 9 vite në opozit, nuk ka ndihmuar që për ta forcuar Partinë Demokratike, po e ka dobësuar atë, po doja sot edhe sot në këtë moment në cilin ne po flasim, nuk e di kë ka sekretar përgjithshëm dhe nuk e di kë ka nën kryetar sepse ata janë sot në proces votimi. Pa pikisht në këtë moment që ne po bëjmë këtë komunikim, në Partinë Demokratike po zhvillohen zgjedhje për drejtuesit kryesor të kësaj partie. Zoti Berisha është konfirmuar si kryetar, por tashmë po bëhen zgjedhjet për forumet të tjera, për nën kryetar, për sekretar përgjithshëm, për sekretariatin. Pra në një farë kuptimi, qëndrimi i PD-s për çështën e presidentit është irrelevant. Është i parëndësishëm sepse kushtetuta jep mundësinë Edi Ramës dhe Partisë Socialiste që ta miratoj me shumicë të thjeshtë, pra vetëm me gjysmën e votave të parlamentit, cilët kjo mazhorancë i ka. Do duhej ndoshta që Partia Demokratike të kishte mbajtur një qëndrim tjetër, por është e pamundur që ti të mbash një qëndrim të mirë, të mençur, për sa kohë ti je i ndarë në disa pole. Pra shumë e vështirë të gjesh dy përfaqësues të Partisë Demokratike që të kenë të njëjtin qëndrim për një çështje. Për momentin Partia Demokratike është në një krizë të thellë, tash është në një periudhë rishikimi dhe reformimi të brendshëm dhe me gjithë respektin, më shumë rëndësi ka për Partinë Demokratike se kush do të jetë nënkryetari, sekretari i kësaj partie, se sa presidenti i ardhshëm i Republikës. Pra në një farë mënyre për PD-n, për jetën brenda PD-s, më shumë rëndësi kanë zgjedhjet e brendshme që po zhvillohen në këtë moment brenda kësaj partie, se sa votimi i nesërm në parlamentin e presidentit të ardhshëm.
Zotri Murati, ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këto analiza që bëm bashkë. Vazhdojmë rrjedhën e magazinës Lajmet e fundit me të tjera informacione nga vendi. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Eliza Hoxha përmes një konference për medje ka denoncuar sërish, siç tha ajo, keqpërdorimin 9 milion eurove nga Ministria e Infrastrukturës, që sipas saj brenda një viti janë lidhur 42 kontrata një burimore pa konkurrencë dhe pa procedura. Deputetja PDK-s Eliza Hoxha ka kërkuar dorëheqjen e ministrit Libur Naliu për të hapur rrugë hetimeve të pavarura lidhur me dyshimet për keqpërdorim të 9 milion eurove. Duke cilësuar pushtetin aktual si abuziv, jo transparent dhe nxitës të korrupsionit e keqpërdorimit, Hoxha tha se ministria udhëhequr nga Libur Naliu për një vit ka lidhur 42 kontrata për punë shtesë, të cilat, siç tha ajo, nuk janë zhvilluar përmes procedurave të rregullta të prokurorimit. Ministria e udhëhequr nga zotri Libur Naliu për një vit ka lidhur 42 kontrata, një burimore, të cilat nuk janë zhvilluar përmes procedurave të rregullta të prokurimit. Rrjedhimisht 9 milion euro të taksa paguesve të Kosovës janë dhënë nga pushteti Albin Kurtit përmes kësaj ministrie në 42 kontrata një burimore, qofshin ato për punë shtesë apo kontrata të reja. Më e pakta që mund të bëjë ministria Liu është që të jap dorëheqje morale dhe të lë mundësi për hetimet në këtë fushë. Sipas deputetes Hoxha, këto aferat dyshimta korruptive të ngritur nga PDK-ja e fuqizon edhe puna e gazetaris hulumtuese për të njëjtit protagonist. Pushteti i qeverisë Kurti, apo Ministria e Infrastrukturës dhe jo vetëm, e ka shëndruar në burim të keqpërdorimit paron publike. Hoxha kritikoi qeverin për heshtjen ndaj këtyre dyshimeve të bazuara dhe theksoi se PDK-ja si lidere e opozitës do të vazhdoj të kërkoj llogaridhënie dhe përgjegjësi ndaj të përfshireve në këto afera. Sot është miratuar plani veprimit i Komisionit Hetimor Parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike, por pa praninë e medjave, Komisioni shqyrtoi CV-t e ekspertëve të cilët do të angazhohen nga Komisioni. Për këtë rendite, Komisioni Hetimor Parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike nga Qeveria e Kosovës ka miratuar planin e veprimit. Kryetari Driton Selmana i kërkoi që të kenë dokumentet e nevojshme edhe nga Këshilli Gjyqësor dhe Avokati i Popullit për ta sqaruar nëse ka pasur elemente të diskriminimit në kohën kur është marrë vendimi për ndryshim të tarifave të energjisë. Ne smundemi tash gjykatës themelore dhe gjykatës së apelit me u kërku vend akt gjykimi për masën e përkohshme. Pse kanë marrë ata për këtë çështje, por autoritet mbi ta është KGK-ja për dhënien e dokumenteve. Dhe ato dokumente, jo që ne do t'i thirrim në raportim ata, por do t'i shfrytëzojmë ne për t'i lexuar me kujdes për pas si kanë ardhur ditë vendimi dhe pse kanë ardhur ditë ai vendim. Deputetët diskutuan çështje të ndryshme në lidhje me planin e veprimit. Duhet zbërthyer domosdoshmë cilat institucione bëhet fjalë, se është e përgjithshme. Do të thotë sipas ligjit për energjinë elektrike, përgjithësisht në këtë fushë janë ZRE-ja, KEC-i dhe KESKO. Pse po kërkojnë që nga fillimi i vitit 2021, sepse shpeshherë në analizë të krahasimore të vitit nuk do të mund të ndash 30 qershor, një korrekt të thuash 6 mujori i parë i vitit nuk ekziston. Pra si logjik pajtohen, por do të na dalë si kërkesë dhe nevojë edhe gjatë analizave tjera. Deputetja Mimoza Kusari bërë një vlerësim edhe për aktgjykimet e gjykatave. Vendimi i gjykatës themelore dhe gjykatës së apelit është vendim publik. Besoj që ne për trajtim në kuadër të asaj çështjes që trajtohet në këtë komision, kemi të mjaftueshëm përderisa nuk ka trajtim të materies. Konsideroj që avokati i popullit mund të më ndihmojë se ai ka gjetur disa vendime se përket diskriminimit edhe të kaluarës. Kështu si është shkruar, pra shumë gjenerale, shumë e përgjithshme, kështu që mendoj që mundet më vendosni sqarim, që në rast të nevojës së dokumentacion shtesë apo sqarime shtesë, atëherë vendoset me vendim të komisionit. Shqyrtimin e CV-ve të ekspertëve Komisioni Hetimor për menaxhimin e krizës energjetike e ka bërë pa praninë e medjave.
Po sot, kryeinspektori i përgjithshëm i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Burim Ramadani, ka raportuar në komisionin për mbikëqyrjen e kësaj agjencie. Kryetaria e komisionit, Ganimeti Musliu, tha se Ramadani është pyetur për periudhën nga korriku i vitit të kaluar e deri më sot. Në këtë takim është biseduar edhe për ftesën që ka pasur ai nga gjykata speciale. E raportimi i Ramadanit para komisionit ka qenë mbyllur për media. Kryeinspektori i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Burim Ramadani është intervistuar nga zyra e prokurorit të specializuar në Hagë, ftesë të cilën e pranoi para disa ditësh. Kështu ka bërë të ditur kryetaria e Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s Ganimete Musliu pas raportimit të Ramadanit në këtë komision që ishte i mbyllur për mediat. Do të ishte parësyshme që të kaloi raportimi i zotit Ramadani pa u nalë tek kjo pikë dhe pa u informuar rreth kësaj pike. Por krejt që ka mund dhe me nda me ju si media dhe me opinionin e gjerë, mund të them që Zoti Ramadani i është përgjigjur ligjërisht dhe institucionalisht një institucionin tjetër, si që është gjykata speciale dhe ka përfunduar procesin intervistus ose i është përgjigjur pozitivisht ftesës në bazë të ligjit dhe kushtetutës e Republikës e Kosovës. Musliu po ashtu ishte kritike ndaj AKI-s për publikimin e ftesës ndaj Ramadanit. E kam pa të gabuar publikimin e ftesës në websajtin e AKI-s, për çka kam reagu publikisht përmes rrjeteve sociale, por pyetje tjera sa i përket intervistimit ftesës, publikimit ftesës, besoj që duhet t'i drejtoni në institucionin përkatës që këtë rast është AKI-ja. Si pas Musliut, kryeinspektori AKI-s në komision raportoi për zhvillimet në vend nga korriku i vitit të kaluar e deri më tani. Në seancën e sot me gjyqësore, tre të akuzuarve u është ndryshuar masa nga paraburgimi në arrest shtëpiak, ata që 44 muaj ishin në paraburgim. E vrasja njërit prej avokatëve të rastit para pak ditësh në Mitrovicë, bëri që seanca e planifikuar për të premten të shtyhet në një ditë tjetër. Ky vendim i trupit gjykues në rastin e vrasjes së politikanit serb Oliver Ivanović solli gëzim për tre të akuzuarit që tashë 44 muaj ishin në paraburgim. Këtë vendim e ka mirëpritur avokati i rastit Musa Damati. Kruciale është të theksohet se sot është bërë edhe zëvendësimi i masës së paraburgimit i cili ka ekzistuar në këtë rast për më tepër se 44 muaj dhe masa e paraburgimit është zëvendësuar ndaj të akuzuarve me masën e arrestit shtëpiak. Evrasja e njërit prej avokatëve të rastit para pak ditësh në Mitrovicë, Milan Bigović, bëri që seanca e planifikuar për të premten të shtyhet në një ditë tjetër. Seanca e planifikuar që të mbahet sot është shtyrë dhe kjo për shkak se pak ditë më parë fatkeqësisht njëri prej avokatëve i cili ka punuar në këtë rast është vrarë në rrethana tragjike dhe po ashtu dëshmitari tjetër anonim ka deklaruar në seancën e kaluar se është i rrezikuar dhe ndihet i kërcënuar dhe refuzon që t'jap dëshminë në këtë çështje penale. Seanca e radhës për rastin Ivanović do të mbahet në fund të muajit korrik. Gjykata speciale e Kosovës ka ngritur akt akuz ndaj 6 personave: Nedeljko Spasojević, Marko Rošić, Dragiša Marković, Žarko Jovanović, Rade Basara dhe Silvana Arsović, të cilët ngarkohen për përfshirje në vrasjen e Oliver Ivanović. Nëntë persona kanë mbetur të lënduar në një aksident ku përfshin 4 vetura tek kroi mbretit në magistralen Prishtinë-Pej. Rastin e ka konfirmuar edhe zëdhënësi i policisë së Kosovës Bajram Krasniqi. Sipas tij rreth orës 15:30, policia është njoftuar për një aksident trafiku të ndodhur në rrugën nacionale Prishtinë-Pej, konkretisht në fshatin Koletice e Epërme. Njësia policore e trafikut nga vendi i ngjarjes njofton se në aksident janë përfshirë 4 vetura dhe deri në këtë moment rreth 9 persona janë lënduar që kanë marrë lëndime si pasojë aksidentit, ka thënë Krasniqi. Ndërkaq mjeku kujdestar në klinikën emergjente Valbona Aliu Gashi ka treguar për gjendjen e të lënduarve në këtë aksident. Ndjekim deklaratën e saj. Kondër numrit rritor të lëndimeve në aksidente komunikacioni, fatmirësisht dita e sotme ka shkuar
me një nivel më të ullë dhe relativisht e qetë për ne. Kemi pas vetëm 11 raste të aksidenteve në komunikacion, pa lëndime të rënda trupore dhe pa hospitalizime. Do më thonë me lëndime të lejta, ndrydhje, pa fyerje, kanë marë trajtimin e duhur pacientët dhe kanë vazhduar trajtimin në shtëpi. Dita botërore e mjedisit është shënuar edhe në Prishtinë. Me këtë rast i parë i kryeqytetit për Palim Rama, bashkë me shefin e BE-s në Kosovë Tomas Zynjong, kanë mbjellë 100 drurë të blirit në afërsitë të shkallëve të lagjes Arbëria. Rama ka thënë se këta drurë janë mbjellë në vazhdimin e bashkëpunimit dhe transformimit të Prishtinës. Kreu i komunës dhe shefi i BE-s po zbresin shkallëve për të mbjellë 100 fidan bliri në shënimin e ditës botërore të mjedisit. Për Parim Rama, tha se transformimi i kryeqytetit po vazhdon, këtë herë në bashkëpunim me Bashkimin Evropian. Kur flasim për përmirësimin e ndoqjes, pra kur flasim për këtë aspekt, kemi pas për bashkëpunim edhe në projekte të shumta të ndryshme që i përmendi edhe ambasadori më herët, mirë po edhe ajo tjera si Solar for Kosovo, ku një numër i madh i paneleve solare tash është në proces për atë projektimit edhe instalimit. Shefi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sunjog, tha se ky aktivitet tregon përfshirjen e tyre për bërjen e Prishtinës qytet të gjelbër. A i shtoj se Kosova ka bërë disa përparime, por ende përballet me sfida dhe probleme mjedisore me ndotje të ajrit, të ujit e të tokës. European Union since 2015 already invested about 100 million euro. Zyrja BE-s në Kosovë që nga viti 2015 ka investuar më shumë se 100 milion euro në kuadër të mbrojtjes së mjedisit. Më konkretisht, mbështetja zyrës së BE-s përfshin përmirësimin e efikasitetit të ngrohjes qendrore nëpërmjet termokosit dhe në të njëjtën kohë duke e reduktuar emitimin e CO2-shit, si dhe përmirësimin e ngrohjes për së paku furnizimin e 60.000 personave në Prishtinë. Sanjog bëri thirrje që të vazhdohet me aktivitetet e tilla në mënyrë që të kontribuohet në zgjerimin në sipërfaqeve të gjelbra. E kur u shënua ditja e mjedisit, ju kujtojmë se hedhja e mbeturinave përgjatë rrugëve dhe në vendet e gjelbruara është bërë problem prej vitësh edhe për banorët e Klinës. Ata kërkojnë veprime konkrete nga komuna, sepse nga këto mbeturina janë krijuar deponi ilegale duke ndikuar në degradimin e ambientit. Zyrtarët komunale premtojnë se do të pastrojnë ato zona duke paralajmëruar gjoba për ata që hedhin mbeturina vende pa vend. Hedhja mbeturinave vende pa vend duke krijuar deponi ilegale në komunën e Klinës po shkakton shqetësimet e banorët. Kjo nga se këtu hidhen mbeturinat e lloj-llojshme prej atyre të ëmbëvisrisë e deri te ato të materialit ndërtimor. Banorët po ashtu thonë se është vështirë të kalohet në këtë rrugë nga kundërmimi. Kjo është merr, sepse këtu është një vend malor me ajër, me gjithçka të pastra dhe të bukura. Edhe kjo është të merri i këtij vendi kështu. Pavarësisht pyjeve të gjelbruara në fshatin Dolc të Klinës, rruga që qënë në plantacionin e vishnjeve, prej 20 vjetësh tashmë është ndruar në një deponi ilegale mbeturinash. Por nuk është vetëm kjo deponi, një e tillë është edhe në fshatin Gremnik, afër lumit të Drinit të Bardh. Banorët thonë se mbeturinat këtu hidhen gjatë natës, derisa kërkojnë nga komuna që në përmjet inspektoratit të ndërmarrin masa për t'i gjobitur ata që e degradojnë ambientin. Kjo deponi është, nuk është vetëm për i fshatit tonë, por edhe fshatët për rreth. Pi pas lufte, kanë fillu hudhin e mbeturinave, edhe ndërtimit, edhe të tjerave. Ndërkaq zyrtarët komunal të Klinës thonë se në këtë komunë nga janari vitit të kaluar janë hequr 15 deponi ilegale, por jo edhe këto. Zyrtarja për informim, Vlora Tafili, deklaron se është ndarë buxhet për t'i pastruar edhe këto deponi të mbeturinave. Komuna Klinës deri më tani ka pas vështirësi buxhetore. Mirë po, ato dy deponi të cilat ju i përmeni, do të arrin të eliminohen në fund të vitit 2022, eventualisht në fillim të vitit 2023, për arsye se tashmë drejtoria për shërbime publike ka ndarë buxhet të veçantë. Tafili ka thënë se të gjitha deponit ilegale do të monitorohen nga inspektorati, ndërsa deri më tash, ky dikaster ka shqiptuar 15 gjoba për qytetarët që kanë hedhur mbeturinat ilegalisht në atë zonë. Ukraina po shënon 100 ditë të invazionit rus, përderisa luftimet në Donbas po vazhdojnë pa ndërprerje. Presidenti i vendit Volodymyr Zelensky thotë se fitoria përfundimisht do të jetë e tyre.
100 ditë pas invazionit rus të Ukrainës, ajo që shumë prej vëzhguesve menduan që është e pamundur, po vazhdon të ndodhë. Forcat ukrainase jo vetëm se nuk lejuan marrjen e kryeqytetit dhe pjesëve të tjera të vendit, por në disa pika edhe e kthyen ushtrinë ruse deri në kufirin e saj. Megjithatë, luftimet e ashpra po vazhdojnë në Donbas, ku fuqia masive e zjarrit rus po i lejon forcave të Moskës të shënojnë përparim të ngadalshëm, edhe pse sipas raporteve duke paguar çmim tepër të lartë në njerëz dhe mjete lufte. Njëkohësisht, ushtria ukrainase, e cila po vazhdon të rritet në numër dhe të fuqizohet me armatime nga Perëndimi, ka filluar një ofanzivë të kufizuar në kufin të Luhanskut dhe deri më tani ka arritur disa suksese në rikthim të territorit. Sipas raporteve të ndryshme, Rusia tani kontrollon mbi 20% të gjithë territorit në Ukrainë, por deri më tani Kievi zyrtar nuk po tregon ndonjë gatishmëri për kompromis. Prezidenti i vendit Volodymyr Zelensky madje tha se është i bindur që fitoria përfundimisht do t'i takon Ukrainës. Ekipi ynë është shumë më i madh. Forcat armatosura të Ukrainës janë këtu, dhe ajo që është më e rëndësishmja, njerëzit e shtetit tonë janë këtu. Ne kemi mbrojtur Ukrainën që 100 ditë dhe fitoria do të jetë jona, por porositi mes tjerash Zelensky me rastin e 100 ditëve të luftës. Por pasojat deri më tani kanë qenë gati katastrofale. Më shumë se 14 milion ukrainas janë detyruar të zhvendosen apo të largohen nga shteti, përderisa dëmat janë të pakalkulueshme. Besohet se dhjetra mijëra civil janë vrarë, ndërsa dhjetra mijëra të tjerë janë zhdukur apo janë transferuar për në Rusi, ku sipas Ukrainës mbahen në kampe të ndryshme. Derisa në vendin tonë sot kishim temperaturat të cilat me qasë kanë arritur deri në 35 gradë Celsius, e mot i tillë nxehtë parashihet edhe për dy ditët e fundit të javës. Në pamje të pakoment kemi parë sasi të madhe të breshurit si pasojë motit të ligë që ka goditur Kroacinë. Kjo ishte rubrika e fundit në lajmet e fundit. Faleminderit që ishit me ne, bashkëmirëpafshim.